Djokovic u pobedi. Tenisit më të mirë në botë i dha mirënjohje. Vlerësimi për Novak Djokovic nga Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Ivica Dačić është se sportisti me preardhje nga Kosova bëri punë të madhe për diplomacinë serbe. Këtu hynë edhe përkraja fushatës që Beogradi po e bën për ndaljen e njohjeve dhe sigurimin e çnjohjeve për shtetin e Kosovës. Megjithatë mësohet se Serbia ka ndaluar hovjen e kësaj fushate. Një zyrtar me peshë në qeverinë e Serbisë i tha Klan Kosovës me kusht anonimiteti se veprimet e tyre tashmë qojnë drejt kësaj. Para disa jave, kemi dërguar në ambasadën tonë në Bruxelles sinjale që janë si urdhra të lehtë që të ndalohen ato që ne i quajmë aktivitetet diplomatike, me anë të cilave ne sigurojmë që një vend i caktuar nuk do ta njohë pavarësinë e njëanshme të Kosovës, si dhe mundësinë që një vend tjetër ta revokojë njohjen. Sipas këtij politikani serb, ky lloj frenimi i veprimeve të tyre shkon drejt mundësisë për rinisje të dialogut. Kjo pritet të ndodhë menjëherë pasi që qeveria e re e Kosovës të heqë masat e reciprocitetit në total dhe në Serbi të mbahen zgjedhjet me 21 qershor. Për këto zhvillime kanë reaguar krerët shtetëror serb. Presidenti Aleksandar Vučić tha se do të ketë presionet e hatashme për shkak të Kosovës, e shefi diplomacis Dačić tha se nuk di ka erdhen lajmet për ndaljen e fushatës për çnjohje. Për dialogun ka zhvillime të mëdha edhe në Bruxelles. I dërguari posaçëm Miroslav Lajçak planifikon që së shpejti të vizitoj Kosovën dhe Serbinë për të shtruar rrugë drejt takimit të ri mes palëve që do të jetë i pari pas një kohë të gjatë ngrirjeje, gati 2-vjeçare. Një burim diplomatik evropian i afërt me Lajçak i u tha mediave ballkanike se tashmë është e qartë se emisari e do ardhjen deri te marrëveshja ligjërisht obligative, e cila përjashton përfundimisht opsionin e ndryshimit të kufive.